Përshëndetje shikues të ndëruar, jeni me edicionin e lajmeve të orës 13:00 në RTK. Gjykata themelore e Prishtinës ka vendosur mas të përkohshme ndaj vendimit të zyrës regulatorit për energji për shtrejtimin e energjisë elektrike. Në këtë vendim shtyhet ekzekutimi i vendimit të datës 9 shkurt 2022 për hyrje në fuqi të tarifave të reja të energjisë elektrike, të cilat janë më të shtrenjta për konsumatorët që shpenzojnë mbi 800 kWh në muaj. Kjo sasi energjisë shpenzohet nga shumica e konsumatorëve që nuk kanë burime të tjera të ngrohjes përpos rrymës. Pas vendimit për masën e përkohshme ka reaguar Partia Demokratike e Kosovës, e cila për mas një konference për media e ka mirëpritur vendimin e gjykatës themelore. Partia Demokratike e Kosovës, për mas një ankese në gjykatën themelore të Prishtinës, ka arritur që ta pezulloj vendimin e zyres e regulatorit energjisë elektrike për shtrejtimin e energjisë elektrike në 100%. Kemi thënë dhe kemi punuar në vazhdimësi që ta kundërshtojmë këtë vendim të paligjshëm. Këtë vendim i cili ka qenë në shpërputje të plot me bazën ligjore në cilën është marrë. Ky vendim i cili ka qenë jashtëzakonisht dëmshëm për çdo familje në Republikën e Kosovës. Shtrejtimi i energjisë elektrike, pra duke qenë edhe diskriminues në baza edhe etnike, edhe territoriale, ka qenë i patejkalueshëm dhe gjykata ka bërë jashtëzakonisht mirë që ka marrë një vendim në favor të interesit publik të Republikës së Kosovës. Kryeministri Albin Kurti dhe ministrja e jashtme Donika Gërvala në kuadër të qëndrimit në Greqi janë pritur nga kryediplomati grek Nikos Dendias. Lajmin e ka publikuar ministria e jashtme greke, ku thuhet se në marginat e sotme të forumit Delfi, Dendias e Kurti diskutuan për bashkëpunimin ekonomik dhe zhvillimet në dialogun Prishtinë-Beograd. Sot shënohet 23 vjetori i betejës së Koshares, e cila u zhvillua më 9 prill të vitit 1999, e ku bëthyerja e kufirit ndërmjet Kosovës dhe Shqipërisë. Kjo është një ndër betejat më të përgjakshme dhe më të suksesshme të luftës së Kosovës. Në përkujdesjen e presidentes së vendit, Vjosa Osmani, mbahet manifestimi ditët e Shqipës 2022. Me këtë rast e para e shtetit, bëri homazhe në kompleksin përkujtimor në Koshare. Pashtu, presidentja Osmani merr pjesë në manifestimin qendror që mbahet në 23 vjetorin e kësaj beteje. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti ka kujtuar 23 vjetorin e betejës së Koshares. Ai ka shkruar në Facebook se në këtë betejë luftëtarë nga të gjitha zonat operative dhe nga të gjitha trevat shqiptare, të ndihmuar nga ushtria e Shqipërisë e forcat e NATO-s, luftuan kundër trupave të armatës jugoslave. Kurti tha se në këtë betejë që zgjati më shumë se 2 muaj, ranë dëshmor 114 ushtarë të UÇK-s, ndërka që u shkaktuan ushtrisë së Serbisë 108 ushtarë të vrarë, në mesin e të cilëve sipas tij edhe mercenarus. Kryeministri thot se sot mja është ardhmja e betejës së Koshares dhe e gjithë luftës së UÇK-s, teksa shtoi se Kosova është në afrim e bashkërendim progresiv me Shqipërinë e perspektiv drejt BOE-s dhe me aliancë me vendet e NATO-s. Sot bëhen 14 vjet nga miratimi i kushtetutës së Kosovës, e cila u ratifikua me 9 prill 2008 dhe hyri në fuqi me 15 qershor 2008. Në këtë përvjetor, presidentja Vjosa Osmani ka bërë thirrje për ta respektuar atë. Ajo ka shkruar në Facebook se në këtë ditë kujtohet sakrifica e gjatë dhe dhimbshme e popullit tonë në mënyrë që një ditë në kushtetutën e vendit të jetë sot ëndra për të jetuar të lirë. Në gjykatën themelore në Prishtinë ka nisur seanca ndaj disa prej policëve të arrestuar gjatë operacionit Pika 2 në pikën kufitare në Vërmicë gjatë së premtës. Sipas Inspektoratit Policor të Kosovës, nga realizimi i veprimeve hetimore, ekziston dyshimi i bazuar se të arrestuarit në këtë rast janë të përfshirë në veprimtari kriminale të veprës penale të marrjes së rushfetit dhe keqpërdorimit të detyrës apo autoritetit zyrtar. Si pjesë e procedurave administrative nga inspektorati është dhënë edhe rekomandimi për suspendim nga detyrat e punës për zyrtarët tashmë të arrestuar. Në këtë pikë kufitare janë arrestuar 26 zyrtar policor, prej tyre 2 rreshter policor dhe 24 zyrtar policor.
Gjatë vizitës zyrtare në Kosovë, Michael Ellis nga kabineti qeveritar i mbretërisë së bashkuar u prit në takim nga zëvendës kryeministri Besnik Bislimi. Në takim u diskutua për potencialin zhvillimor të Kosovës. Ministri Ellis u shpreh se mosha mesatare e re e popullsisë në Kosovë është indikatori i jetëgjatësisë dhe vazhdimësisë së progresit të arritur deri më tash. Ai tha se sundimi i ligjit duhet të bazohet në një sistem të drejtësisë me integritet dhe profesionalizëm. E zëvendës kryeministri Bislimi, rritja ekonomike për vitin 2021 me 10.5% si dhe avancimi me 17 vende në indeksin e Transparency International në luftën kundër antikorrupsion, duke qenë të parët në rajon, janë tregues të progresit në Kosovë. Nën kryetarja Asamblejës Parlamentare të NATO-s Mimi Kodheli ka deklaruar se Shqipëria bashkë me Kosovën duhet të punojnë me 4 vendet të NATO-s që nuk e njohin Kosovën. Në një intervist për Deutsche Welle, Kodheli foli për aspiratat e Kosovës për antarësim në NATO, derisa deklaroi se në Kosovë ka një plan të ideuar lidhur me transformimin e forcës së sigurisë dhe ka për qëllim të ndjek të plan deri në antarësimin në NATO. Kryetari Odës Ekonomike të Kosovës, Berat Rukiqi, thotë se kriza ekonomike pritet të sjellë inflacion ndër më të lartit në historinë e kohës së pasluftës. Tash na jemi domthon muajin e 4 të vitit, pra nuk është njëjtë si më qenë fillimi i vitit si muaji i 4 të vitit për me komentu pritshmërit. Normalisht ajo që po shohim dhe që janë gjitha shenjat shumë faktike tani më, është një inflacion i lartë, një inflacion që sigurisht do të jetë ndër më të lartët në historinë e Kosovës e pas luftës. Dhe tash kjo neve do të na krijon shumë sfida, pasi që rritja kostos e jetesës ndikon drejt për drejt në mirëqenien e qytetarëve, pra se cili do të ketë ma pak alternativa, apo ma mirë me thonë ma pak mjetën e dispozicion për të shpenzuar, gjë që do të ndikoj në përgjithësi në konsumin në shkallë vendi, dhe kjo sigurisht do të reflektohet edhe në shifrat e rritjes ekonomike. Forcat e Ukrainës po vazhdojnë të mbajnë në kontroll qendrën e qytetit Mariupol në jug të vendit, ndërsa forcat ruse po tërhiqen nga veriu. Rusia tani po përqendrohet në rajonin e Donbasit. E zyrtarët perëndimor kanë treguar për një reorganizim të ushtrisë ruse në Ukrainë. Forcat ukrainase në qytetin port jugor të Mariupolit po vazhdojnë rezistencën dhe ende e kanë nën kontroll qytetin. E trupat ruse që po tërhiqen nga qyteti verior Kharkiv po e minojnë zonën me qëllim të evitimit të kundërsulmeve të forcave ukrainase. Ndërsa sulmet e forcave ruse po vazhdojnë në qytetin jugor Izium, por nuk është se kanë përparuar në teritor. Ndërsa në rajonet Donetsk dhe Luhansk, forcat ruse tani po përqendrohen në marrjen e kontrollit mbi qytetet Rubizhne, Popasna dhe Marinka. Ndërsa forcat ukrainase kanë përparuar tutje për të marrë nën kontroll pjesën perëndimore të qytetit Kherson, që është qytet në afërsi të Krimes, dhe tani mëtojnë ta marrin edhe kontrollin e qytetit. Ndërsa raportohet se trupat ruse, të cilat po tërhiqen nga fronti i luftës, po refuzojnë të ripozicionohen në zonat tjera të luftimeve për shkak të moralit të ulët. E Kremlini besohet se ka riorganizuar lidershipin ushtarak në Ukrainë, duke e emëruar generalin Aleksandr Dvornikov në krye të, siç po e quajnë në Rusia, operacionin e veçantë ushtarak. Zyrtarët perëndimor thonë se generali Dvornikov ka përvojë të gjerë nga operacionet ruse në Siri. Autoritetet Ukrainas e ka njoftuar për hapjen e 10 korridoreve për evakuimin e civileve nga qytetet e rrethuara nga forcat ruse. Në qytetin jugor Odessa, nga ora 21, nis ora policore për shkak të frikës nga sulmet eventuale raketore. Një portal Ukrainas ka njoftuar se në qytetin Makariv, afër Kievit, janë zbuluar 132 trupa njerëzish të pajetë. Autoritetet ukrainase në qytetin port jugor të Odesës kanë shpallur orën policore nga sot në ora 21 si pas kohës lokale e deri të hënën në ora 6 si pas kohës lokale. Këtë veprim e kanë ndërmarë për shkak të kërcënimeve për sulme me raketa nga forcat ruse, sikur që ishte rasti i djeshëm në stacionin e trenit në Kramatorsk,
ku vran më shumë se 50 persona, përfshirë 5 fëmijë, ndërsa rreth 100 janë lënduar. Sa i përket zhvillimeve tjera, njerëzit janë inkurajuar që të evakuohen nga rajoni lindor i Ukrainës, Luhansk, për shkak të rritjes së intensitetit të granatimeve e raketimeve. Ndërsa zyrtarët Ukrainas kanë thënë se për ditën e shtunë janë pajtuar për hapjen e 10 korridoreve për evakuimin e civileve nga rajonet që pëmbahen të rrethuara nga forcat ruse. Si pas portalit Ukrainska Pravda, 132 trupa të pajet janë gjetur në Makariv, që ndodhet rrëth 50 km larg kryeqytetit Kiev. Ndërsa Rusia i është ankuar Turqis për përdorimin e dronëve të tyre nga ushtria Ukrainase. Një zyrtar turk ka thënë se Ankaraja i ka thënë Moskës se prodhuesi turk i dronëve Baykar Technologies është kompani private, ndërsa blerja e tyre nga Ukraina është bërë para fillimit të luftës. Ishte kjo të ra për këtë edicion të lajmeve. Ju faleminderit për vëmendjen, miru pafshim.